Vendimin e kjeveris që e lem tur stëndat ga shoshri e aksionare elektranat e Macedonisë Severiut dhe më pas të filloj procedura për kalimin e kodrës së djelit në partneritet publiko-privat e kam përshëndetur nga iniciativa të ashpëtojmë kodrën e djelit. Ga tje thonë se kjo ka tjenë kërkesa atyre e partjen nga dalja në skenë por Hamdi Sulejmani thot se ata do të ndjekin të gjithë procedurën, pasi kjo kompanie e cila do të zhjithet duhet të jetë kompani që menajon tjendra turistike dhe jonë do një kompani që paratite si e huaj, a në realitet pra pasaj tjendron politikan apo personat të afert me politikën të jepet një koncesionerit i cili do të ketë më pak 2 apo 3 referenca të cilët i punon dikur në Balkan apo në Evropë, Uh, për ndaj edhe ne si pjestar të iniciativës zdo her kemi kërkuar edhe pjesmarin aty në ato komisione që të shifet mirë se si do të pregaditet edhe dokumentacioni për koncesionimin, cilët do tjenë në kriteret për të konkuru koncesionerit dhe nuk do të lejëm në asë një mënyrë që të konkurojnë vetëm emra po kompani nga jashtë kurse uh, pas shpinët të qëndrojnë njërës apo biznismenën apo politikanë nga vendje apo rajoni. Si pas Sulejmanit, Kjo të qeveria të kesë sukses do të duhet që fillimisht të ndërtojt teleferikun të tofë kodra gjellit, pas si si shtot, kështu edhe më let do të mund të tërheqin investitor të huaj. Një dite më herët ata të fillojnë me procedurën e pregaditit së dokumentacionit teknik është aq më mirë edhe për ata se nesër do të kenë edhe një një bazë shumë më të fortë për të ofruar atë në koncesion. teleferiku është elementi kryesor i cili do të do të zgjidhë edhe problemin e kodrës së Kolonat e gjata në kodrën e diellit për shkak të mospasjes së parkingjeve dhe mos investimi me vite të tëra bëri që aktivistët vazhdimisht të protestojnë për këto çështje. Partit politike vite me radhë janë zotuar se kodra e diellit do të jetë pikë turistike, ndër më të njohurat në Evropë por gjatë ditës e gjeshme, keveria soli vendim që kodra e djelit t'i hiqen nga duart e lem tursit.